Besim dhe Esani e Dini janë një qift të mushuari që kanë betur të vetmuar në fshatin Moriçan, një tjetër zone e përmbydur në anën e malit. Të mbjellat me të cilat jetonin të mushuarit kanë shkuar dëm. Shethe të revjeqari të regon se e deri me dani dëmi shkaktuar në togën e tyre bujtsore është i madhë, por as kush nuk është interesuar për ta. Situata a këto nuk është një kur. Në njëre, si kur mi bu një agjinaturin e të pak ma pusht, ujë veç qashtojnë. Tre kare mujnë rrinit do ujë kur tjerë të këtë tokë, atër punuhet, atër bon të në shivimit ka me shku. Në i, si, i, i, si bon, i kja vidu, në ka përmu me dollë si kina pëm të kina gjënë të dhje. Si të të buhet, zëtë din. I kështë të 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 gjë vjetë në shohirë. Po në shpaditës që, du të mund në e në të, së ka zhjën të të përbjë karikën, të mund lopsën, fleturën, edhe E zonja e shtëpi sa një edini, thot se mundi për të punuar tokën okën e shtimad, ashtu si që dhe të gjitha shpenzimet janë të mdha, e moshuara nuk ka as një shpres se mund të marrin dëm shpërblime. Nuk ka logoritje korë, të shi azjo mas me thonë kërkun tjetër, po si të gjonë të sera me pazis, minak, mananas edhe bishtoj. Po si të hej, shef të tonë e të gjonë e porrej, lak në mananas të gjonë e të gjonë e të, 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 të pëmët, i kam lu ujë i kanë i rapër të okë pazit, Po ta gala mandarina, limajt e tona ka ra për tokë për i ujit. Ata jonë kolbë, mm -hmm. gjona tjera mërën jonë kolbë, se kanë pas përmi një meter uj, që hekum tonë kohën përmi mjellë, e që hekum të shtonë kohën përmi shkullë ku ti ujë, mi shkullë e me punu të gati, be bogati me lanë gjushin. Për Të melit e shpist, nuk ka harme në uj se të shtri herë, mm -hmm. së pa thamë, po dere një tokë, dere një tokë, ka kënë ujit i tokë. Pa të një 2-3 milion, pa thamë që i ka qalbon. Në ka hiu i shpidës, në ka lanë kërë gjojnë, jo të tesh. Uh, këti shku në vend të ujit, mas kishë shku. Mas kishë shku, me? Mas kishë shku, i ta janë fjarë të Në njësinë anë e malit, zonët e përmbytura kryesisht kanë bedur, vedëm të moshuar, pasi të rinjë janë larguar nga aty për shkak të ujit që vjenë, fuajse gjdo vit, duke i dëmtuar, herë të mbjelat e herë shtëpit.